Në spitalin e Prizrenit, sipas drejtorit të këtij spitali, doktor Afrim Avdaj, janë 143 pacientë hospitalizuar, ku 10 pacientë prej këtyre janë me cipa të mask, derisa 124 pacientë janë me oksigjenoterapi. Atëherë pas një periudhe ku nuk ishim asnjë pacient të regjistruar, pra të hospitalizuar në spitalin e përgjithshëm në Prizren, bëhet fjalë për muajin korrik. Nga data 4 gusht, kur kemi riparashitin e rasteve, ku numronin 4 pacientë hospitalizuar, sot, në data 26, i kemi 123 pacientë hospitalizuar me COVID-19 pozitiv, prej kyre 10 janë në CPAP mask, 124 pacientë me oksigen, dhe pacientë të tjerë të cilët kanë kërkuar tretman në spitalin e përgjithshëm në Prizren. Edhe një dhënë e rëndësishme është se për pos pacientëve të konfirmuar me COVID-19 pozitiv, kemi edhe 42 pacientë të tjerë të cilët janë COVID-19 negativ, por të cilët janë nën trajtimin me oksigjenoterapi. Oksigjenoterapia më nuk është terapi specifike vetëm për pacientët me COVID-19 pozitiv, por e thash më sipër, se janë edhe 43 pacientë tjerë të cilët janë me COVID-19 negativ, por që janë nën trajtimin me oksigjenoterapi. Aktualisht jemi duke menaxhuar me kapacitete optimale. Është një dhënë tjetër e rëndësishme se vetëm në 24 orëshën e fundit kishim 152 pacientë që kanë kërkuar trajtim në ambulancat specialistike për COVID-19 pozitiv. Ne e kemi marrë të gjitha masat që bashkë me stafin, me strukturën menaxheriale, në koordinim me shërbimin spitalor, klinik dhe universitar, Ministrinë e Shëndetësisë, që të bëhet gjithçka që është e mundur që të delen në ballë të gjithë pacientëve që kërkojnë ndihmë dhe tretman në spitalin e përgjithshëm në Prizren. Drejtori Avdaj me këtë rast tha se tashmë kemi një urdhëris të ministrisë që të kemi shtim të stafit medicinal. Kjo na bën të garantojmë se për të gjitha rastet që do të kenë nevojë për terapi, ne ditë do t'i trajtojmë të gjitha rastet e nevojshme. Patologjitë e caktuara të traktit respirator, insuficiencat respiratore, por edhe gjendjet e pacientëve të cilat e kanë kaluar më parë COVID dhe të cilët në testimin aktual janë negativ, sekvela, ndryshimet të cilat kanë qëndruar, kanë ngelur në mushri, e bëjnë të pamundur trajtimin e këtyre pacientëve pa oksigjenoterapi. Që do të thotë se tani më ne jemi duke funksionuar me kapacitetet të plota të shfrytëzimit edhe të përdorimit të oksigjenit për trajtimin e këtyre pacientëve. Sigurisht se është një dhënë e rëndësishme se Ministria e Shëndetësisë ka bërë një akt të rëndësishëm në të cilën ka hapur mundësinë e pranimit, gjithsesi të rekrutimit në kohë të saktuar të infermierëve me qëllim që këtyre pacientëve të ofrohet sa më shumë dhe sa më mirë të jetë mundur shërbimi qësore. Tani më ju e dini se ne kemi trajtuar 200 pacientë në fazën e tretë të pandemisë, ku i kemi trajtuar me suksesëm dhe fatmirësisht me të gjitha nevojët e tyre edhe për oksigjenoterapi. Sigurisht se ne e kemi hartuar strategjinë për fazën e 4 dhe për fazën e tjera eventuale të zhvillimit të pandemisë. Nuk do t'ju thoja me numër deri në sa, por do t'ju thoja një të vërtetë se spitali i përgjithshëm në Prizren brenda kapaciteteve të veta do të bëjë gjithçka që është e mundur që të gjithë pacientëve që do të kenë nevojë që të kërkojnë trajtim mjekësor në mundësitë e jashtëzakonshme do t'ju ofrohen shërbime qësore. A i tha se nuk do të flasë për numrat, por ne kemi marrë të gjitha masa që të dalin në ndihmë të gjithve, në ndihmën atyre që ka nevojë për trajtim të pandemisë, tha drejtori i spitalit në Prizren, doktor Afrim Avdaj.